Ndërsa borxhi publik ka arritur në vitin 2022 vlerën rekord prej më shumë se 1.37 trilion lekësh, rreth 13.5 miliard dollar, në vlerën rekord janë rritur edhe kostot e shërbimit të UAS qeveritare. Për vitin 2022, qeveria pagoi në total 780 miliard lek, afërsisht 780 milion dollar për shërbimin e borxhit. Rritja është shumë e fortë me thuajse 100 milion dollar krahasuar me vitin 2021, duke reflektuar edhe rritjen e fortë të borxhit publik në dy vitet e fundit. Vetëm kosto e interesave për vitin e shkuar ka arritur në 39.6 miliard lek, afërsisht 390 milion dollar. Bie në sy se interesat e borxhit në vitin 2022 i kanë kushtuar qeverisë shumë më tepër në tregun e brendshëm se sa ai i marr në tregjet ndërkombëtare. Kështu interesat e borxhit të brendshëm i kanë kushtuar buxhetit të shtetit rreth 240 milion dollar në vitin 2022, ndërsa të borxhit të jashtëm 150 milion dollar. Të matura në raport me produktin e brendshëm bruto, interesat e borxhit për vitin 2022 rezultojnë sa 3.79% e PBB-s. Si pas të dhënave zyrtare të sapo publikuara të Ministrisë së Financave, vitit 2023 ka gjetur shtetin shqiptar me një borxh publik në nivelin e 12 miliard eurove, sa 66.9% e produktit të brendshëm bruto. Raporti kaq i mirë i borxhit i matur me produktin e brendshëm bruto nuk i detyrohet vetëm shtimit të ardhurave buxhetore të qeverisë për shkak të rritjes së çmimeve, por edhe nën çmimit të fortë të euros në raport me lekun, i cili solli lehtësim të kostove të shërbimit të borxhit të jashtëm.